Ora të dy mirë janë dhe imi dhe idealit janë rritur. Se mbushën portalet tona për një ndarje të tua? Ah, për një ndarje. Për një mosurim ditë lindje. Shikam. Fillojnë ato konspiracionet e midjave. Le të themi që më shumë se sa më ka lënduar fakti që u bën një konspiracion kështu brenda 24 orësh, domethënë s'mlan asko. As me e festu, as me mendu që ata ju uroj, as që ati blej, as asi gjë, do me thonë në Merakosën, mu duk si një veprim, jo dasha keq, për si një dëshirë për përdoar lajmë, aty ku ende ndoshta as kishte as një loj indicje për lajmë, do me thonë. Unë, nëse gazetaria jonë do kishte qene kujdeshme, do kishin kuptuar që profilin e djalit, sigurisht e menagjoj po unë dhe postimet i bëj po unë aty, dhe unë ja kam bërë një urim dagzit të profili i djalit. Nuk besoj që djali jonë do shkruam të 32, po duke është si 23, do me thënës. Nuk e kam përdu po ma vitët që t'a për një urim të tilë. Gjithë shka në regullë pra me dagzin. Po, shiko, që është e vërtetë, ma ditë kam qënë me nerva me dagzin, do me thënë në fillimet e ditës. A, pra, Angel, pas ka pas, diçka. Po, diçka ka pas, do me thënë mund do shta pra ndajmë dojgje, se diçka ka pas, është ku e morën vesh, ka shpesi që se ka spionu u dagzin, është anë ku gjëkundi. Sepse dagzin, çdo vit për ditë lindje, duke qenë se është dhe sezoni verës, ka data në mbrëmje për të punuar, do me thënë. Unë jam qik natyrë më romantike, jo romantike, po jam kam qef, do me thënë që në njëherë t'i vë prioritet këtyre rasteve, pra ditë lindje, zvitiri, krishtlindje, këto festat që janë që familja duhet jetë bashkë. A i të shqyrë që kam punë, po, a i të shqyrë që kam punë, është e vërtet. E t'i mërzitur. Dhe e vërtet është që ne në tre vite bashkë, të treja herët jemi zënë për ditë jene ti, sepse a i ka patur datë. Po për ditë lindje të ndë? Jo, për timen, zemra, për timen, në doja bëj pushima i... Me që jemi të kjo ndarja mediatike... Jo, desha të mbyllja diçka në këtë... Nuk duha të mbyllja, në fakt, sepse duha të vazhdojmë. Oke, të vazhdojmë, po. Ka shumë qifte që inskenojnë dashurit apo ndarjet... A, kjo është pjesa që më ka lëndu më shumë, Egla, me thënë drejten, sepse ca komente kanë qënë që... Duke qënë se ka dalë moda, nuk e di që është bërë kjo gjëja, apo ndodha, s'po ndodha, me vërtet qifte po ndahen. Sepse realiteti ka treguar që kush e ka nisur sa për klikime ka përfunduar është ndarë me vërte. Kështu kemi dëgjuar. Është e ndjell faktikisht, janë ndjell i çik vetë. Jo, nuk është punë që e ndjell, po tash në momentin që njerëzit dinë që je single, dikush do të shkruaj ty, dikush do të shkruaj atij, dikush do vit sot atë që ato që s'ta ka thënë deri dje do vit atë sot. Ore, bëre mirë që u ndave se unë kam pa me filanën. Ti thu, o po prit se unë këtë ndarje e bëra sa për klikime, doli që ky mbas ka trastuar etj etj, domethënë ndodhin shumë gjëra të tjera dhe ndahen me vërtetë. Dhe u lëndova kur pash një lajm. Do një situatë të tillë të ngjashme? Po tash un edhe di edhe s'di u dhe mbrapa. Edhe di tash do të them. Tash më avon me shpirtin, me avon gishtin, me avon gishtin. Ja, un po them për këtë timen që realisht u zoom, realisht u zoom për këtë gjë, domethënë, dhe njerëzit na ndan për klikime, dhe realiteti është që një marrëdhënie e shëndetshme prodhon klikime edhe duke qenë e shëndetshme. Unë më ka rezultuar që me dagzin, kur njerëzit na shikojnë të lumtur, kur njerëzit na shikojnë që jemi shumë mirë njëri tjetrin, që e përkrahim njëri tjetrin, kemi një feedback shumë herë më të madh se sa feedbacku që patëm ato 24 orë që njerëzit pretendonin të gjenin ndonjë skandal ndarjeje ke neve. Kështu që unë i këshilloj të gjithë, por më ndemra. Unë i këshilloj të gjithë që dashurinë ta vënë përpara sepse fama, klikimet janë shumë kalimtare. Ndonjëherë dhe s'janë as prioritet, domethënë zbulon një ditë të bukur që s'janë as prioritet. Vinë dhe ikin. Vinë dhe ikin. Kurse personi që ke në krah është aty me gjithat të mira dhe të këqija, kështu që nuk do të kisha sakrifikuar kur dagzin për asnjë. Edhe personazhet e shtyn edhe pjesën e reagimit pikrisht për të marrë klikime. Po, unë në fakt nuk kam reaguar gjithë kur ndodhen, po jo se s'kam reaguar për të përfituar ndaj gjë nga kjo, po sepse më duk që po të reagoj. Sikur po bësh më të madhe. Po do të justifikosh më të madhe dhe duket sikur po justifikon veten. Po ti i di si. Un çfarë? Si shumë po më kuptoke. Jo, në fakt jo. Jo, okay. Se po thoje që nisa. Flasim pastaj backstage. Po çelësi suksesit marrëdhënies tënde me Dagzin përveç sherreve, grindjeve, klikimeve, gjërave që shkruajnë për talet, kush është? Sherre, neve nuk kemi goxha për plasje të dy. Un kam menduar që
në këtë marrëdhënie unë isha një alfa, po kam zbuluar që Dagzi është një super. Ui, ke vërtet. Po Dagzi kishte qenë një alfa e fshehur. Alfa Sigma. Kishte qenë, po kishte qenë një ascendent shigjetar. Unë mendoj që isha më të mund dominante. Po na kuptoi dhe pyetjen tënde ndaj Heidit, sepse edhe Heidi para ca kohësh ishte në qendër të. Po, prandaj thash mos e kupton këtë situatën time të mos reagimit, se kam parë që Ma falë, që tani po i lexojmë lajme. Që i krijon, që i krijon. Ti bëhesh e famshme, i ke këto gjëra në krijon, po patjetër. Dhe shpesh krijohen edhe nga hiçi ose nga një reagim si ky i rastit që po na tregon ti me Daxin, që ishit me nerva me njëri tjetrin dhe me sa duket perceptimi u bë. Po direkte, pse se uroi, domethën, po realiteti është që dy vitet e tjera që un le të themi kam ndodhur njëta gjë dhe e kam uruar, Daxit nuk i ka pëlqyer si gjë, pra i është dukur një gjë që jo fake, po pse duhet neve, domethën të japim publikut patjetër një ndjesi që çdo gjë është okay, domethën. Kur s'është okay, s'është okay. Ti je mërzitur që s'po e feston. Ti je i qartë në fakt. Edhe... Mirë, ai që luan me dashurinë e tij për ca klikime apo famë, sepse fama dhe klikimet janë gjëra që dhe publiku, personat që publiku nuk është më falni, po publiku nuk është budall. Nuk është. Publiku mund të mashtrohet një herë, dy herë, pak lehtëshëm, pak lezetshëm. Po në momentin që lodhet me ty, dhe në momentin që të demaskon, ti nuk do kesh më klikim as në sukses, as në projekte të tua, në asnjë lloj gjë, sepse po të braktisi. Jam shumë të projektet të shumë. Po ha, aty rrim, hajde. Tu propozua koltuku i opinionistës Big Brother VIP Kosova, dhe ne morëm vesh që ti ke patur një tip debati me autoren, ose producenten. Jo, unë nuk kam pas asnjë lloj debati njëherë, se nuk e di çfarë kënaqësia më nxjerr mua si problematike, si debatuese. Nuk e di çfarë kjo fushat që bëhet gjithmonë. Po pra, si pse të ndodhet vetë? Sa herë që shkojmë në një vend kurë do të nxjerrë edhe një çështje. Shikoj, çështja është kjo. Unë jam pak kërkuese, ç'është e vërteta, dhe e respektoj shumë veten time dhe respektoj shumë integritetin tim dhe çka ofroj, dhe dua që e njëjta gjë të ndodhi gjithmonë dhe nga pala tjetër. Nëse nuk ndodh, nuk kemi një marrëveshje së bashku. Unë nuk kam rënë kur dakord, nuk kam firmuar kur asgjë, unë s'kam qenë kur në atë rol, domethënë. Dhe nuk e kuptoj se si mund ta aludohet që unë kam debatuar apo kam ndodhur një gjë që unë s'jam. Në praç kosa ti nuk e ke Angel Shkira të firmosur diku dhe të deklaruar dhe të aprovuar me zë dhe me figurë që është personi që do kryej atë detyr, atë post, nuk besoj që ka vend për asnjë lloj. Po kishe dëshirë ti ishe? Diskutimi tjetër. Po patjetër. Patjetër, po s'më propozo mua ai rol kujt do i propozo. Atë bëj ta gaje. Në fakt po do të bëj shaka, kështu që ai margjira më ka lënë porosi që unë të mos bëj shaka të tilla, se mos e marrin njerëzit. Dal tek Big Brother Shqipëri, ti ke qenë VIP, ti ke qenë e shkëlqyer. Faleminderit, shumë faleminderit. E thënë nga Rida e vlersoj shumë. Po mirë, tu propozuat çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi kjo, pra që shumë gjëra nuk përputhen me çka.